Lutem Mojsiu, çfarë detyrash mendoni se i dalin Shqipërisë pas këtij pranimi, pas kësaj ftese për në NATO? Detyra në fushën ushtarake, ku po vazhdojnë reforma intensive, dhe në fushën politike të pjekurimit të demokracisë. Antarësimi NATO është një punë e gjatë që është bërë nga gjithë shqiptarët, nga gjithë politika shqiptare. Dhe këtu do dëshiroja se shoh disa tendenca, jo e ka arritur për këtë qëllim, jo arriti ky, jo arriti ai, unë them duhet hequr dorë nga kjo. Kjo është vërtet një punë e madhe kolektive, e bërë qoftë nga krerët e politikës shqiptare, të gjithë spektrit, por edhe nga njerëzit poshtë, si ushtria, ashtu dhe se pjesët e strukturët e tjera të shtetit, strukturët e ndryshme politike. Sigurisht, ne nuk mund të themi që çdo gjë është arritur. Përkundërzi, unë shpresoj dhe kam bindje që angazhimi, aderimi jonë në NATO do të jetë një shtysë tjetër më fuqishme që vërtet të arrijmë të çojmë deri në fund ato gjëra që duhet, siç është reforma në drejtësi, reforma zgjedhore që është tepër e rëndësishme, lufta kundër korrupsionit dhe të gjitha këto detyra shtëpijet, ashtu quajtura, që janë shumë të njohura. Pra, kjo punë duhet të vazhdojë në mënyrë shumë të organizuar dhe mëtej, të mos mendojmë se neve tani e mbaruam këtë punë. Aq më tepër që ne sot marrim ftesën, por deri në përfundimin e këtij ka dhe një sër etapash. Duhet të përndësohen parlamentet përkatëse të vendeve anëtare të NATO-s, edhe më në fund do të kryhet ceremonia zyrtare në Bruksel, siç është kryer për tjerët, besoj edhe për ne ashtu do të ndodhë. Kështu që kjo është një shtysë e madhe. Dhe unë kisha me thënë që në shqiptarët kemi kontribuar shumë për NATO. Që në vitin 95 Shqipëria ka qenë e hapur, aeroportet e Shqipërisë ka qenë në dispozicion NATO-s për të përballuar veprimtarinë e saj ushtarake në Bosnjë, dhe kjo ka qenë një kontribut konkret dhe i rëndësishëm. Gjithashtu, NATO ka dhënë një kontribut shumë të madh për sqarimin e Kosovës, cili gjithashtu është mbështetur nga territori i Shqipërisë, dhe unë mendoj që integrimi i Shqipërisë, aderimi i Shqipërisë në NATO është gjithashtu një siguri plus për situatën e ardhshme në Kosovë. Zoti Mojsiu, ju lutem dhe një pyetje të fundit. Ju jeni një ushtarak me shumë përvojë, po ashtu dhe një politikan me shumë përvojë. Që mund nga të regoni një emocionin tuaj personal për këtë sukses të Shqipërisë? Thash që në fillim që kjo është një ëndër edhe për mua personalisht, sepse është vërtet që për faktin e detyrat që jam kryer, po dhe për angazhimin tim në shoqatën shqiptare të Atlantikut, e cila u krijua që në 94, unë kam marrë pjesë në shumë aktivitete të NATO-s, qoftë në Tiranë, qoftë në Bruksel, po dhe në vende tjera të vendeve anëtare të NATO-s. Dhe sigurisht që unë ndjej një emocion të natyrshëm, të ligjshëm, dhe si çdo shqiptar e mirëpres këtë ditë të madhe.